Perla e egër e Evropës. Lumi Vjosa në Shqipëri. Lumi Vjosa është një nga lumenjtë e fundit të egër të Evropës. Në rrugën e saj mbi 270 kilometra, Vjosa rrjedhë pa ndikuar në mënyrë të natyrshme. E karakterizuar nga kanjone të bukur, rrjedha të rrëmbyeshme, ishuj dhe kthesa që krijojnë ngjarpërime të mrekullueshme. Në disa zona, shtrati i lumit arrin një gjerësi më shumë se 2 kilometra. Së bashku me degët e saj, Vjosa ofron një ekosistem dinamik, pothuajse natyror. Ky ekosistem unikal në kontinent, edhe pse i panjohur, përfaqëson një trashëgimi të vërtet natyrore evropiane. Gjerpërimet e rrjedhës së poshtme krijojnë një lugin të gjerë me habitate ligatinore, që bëhen stre për peshqit, shpendët migrator dhe shumë specie të tjera. Rrugëtimi i saj natyror përfundon në detin Adriatik, në veri të lagunës së Nartës, një nga lagunat më të mëdha dhe ekologjikisht më të pasura në bregdetin shqiptar, e përcaktuar si rezervat natyror i menaxhuar. Vjosa zë një sipërfaqe totale prej 6.700 km2 në Shqipëri dhe Greqi së bashku dhe shkarkon në detin Adriatik një mesatare uji prej 204 m3 në sekond. Vjosa part një popullsi të qëndrueshme të lundërsës, lloj pothuajse i kërcënuar, si dhe llojeve të ndryshme të peshqve migrator. Midis tyre, ngjala e Evropës, e rrezikuar në mënyrë kritike, po ashtu edhe të tjerë lloje peshqish. Flora e ekosistemit të Vjosës është gjithashtu mbreslënëse. Në rrjedhën e sipërme, janë të pranishme disa lloje të rrezikuara të bimëve endemike. Lumi Vjosa ka një vend të veçantë dhe të rëndësishëm në jetën e përditshme të banorëve që jetojnë përgjatë prigjeve të tij. Tarracat e saj u sigurojnë fshatarëve tokën pjellore për aktivitete bujqësore dhe plektorale. Sasia dhe shumëllojshmëria e peshkut janë jetike për ekonominë dhe mirëqenien e peshkatarëve vendas. Turizmi rekreativ në Vjosë dhe degët e saj janë gjithnjë në rritje, veçanërisht në vitet e fundit, në të cilën entuziastët kanë filluar të organizojnë veprimtari të tilla si rafting, kanotazh, not e tjerë.
Vjosa dhe degët e saj janë veçanërisht të rëndësishme për migrimin e llojeve të peshqve të cilët varen nga pastërtia, temperatura dhe nga përrejt malor me parametra optimal. Vjosa është një ekosistem thuajse natyror i pakrahasueshëm me të tjerë lumenj në Evropë. Ai është pothuaj një nga lumenjtë e fundit të egër në të gjithë kontinentin. Nga ana shkencore, ky lum mund të konsiderohet si një faqe e bardhë. Njohuritë rreth biodiversitetit, hidrologjisë dhe sedimentologjisë së tij janë shumë të kufizuara. Actually, we are at an incredibly wonderful place, and sometimes it's the case that people who live around the area, like in Albania, the Vjosa is completely normal, but it's not. I think the Vjosa is the last wild and big river in whole Europe. So that makes it very, very special, and that makes it valuable to be protected as a national park. And a national park is an alternative vision to these dam sites. If you dam this river, you killed it, and then you have lost this beautiful space. Then Europe has lost one of its best rivers. Nuk ka kërkesë llogarie. I gjithë jugu i Shqipërisë jeton me këtë lum dhe ja vlen që ky lum të jetë një park kombëtar sepse është një lum i rrallë në gjithë Europën. And this, I'm here to tell you that this Vjosa is something completely beautiful and outstanding on an international scale. Nëse duam normalisht që të shpëtojmë këtë vlerë, nëse duam që Vjosa të qëndrojë për gjenerata të tëra kështu siç është, nëse duam brezave të përcjellim këtë pasuri, atëherë duhet ta mbrojmë ose duhet që të mbajmë digat larg këtij lumi. That is why we are here and saying we need your support. Në vite me radhë që nga vitet 2000 dhe këtë jetutje, kjo komunë ka ngelur në një gjendje pyetje, pasi është përfolur shumë herë për veprën e Hecit Kalivaçit. But they will also come here to see this last wild river of Europe. Edhe ky lum është pjesë e ndërgjegjes e traditës e historisë son, pra ekzistenca në formën që është mjaft jetike dhe mjaft e rëndësishme për gjithë ne, për gjithë banorët, për gjithë Shqipërinë, por tashmë edhe për Europën. Vlerat e mëdha të tij janë si natyrore, ashtu dhe historike, ashtu dhe sociale. Pra, ky është një trashëgimi që na e kanë lënë parët dhe ne dëshirojmë t'ia lëmë pasardhësve tanë në mënyrë të paprekur, ashtu siç e kemi trashëguar. According to European Union legislation, you cannot build dams here. E para gjë është kjo, që këtu domethënë të kap trishtimi kur mendon që në vend që të vish këtu për të gëzuar natyrën, vjen me ankthin që kjo nesër, kjo bukuri që shikojmë këtu do të shkatërrohet. You have something here that is incredibly outstanding, and it might be the basis for your economic income as well. We were for a national park and against the dams. Kërcënimi aktual më i madh për lumenjt është ndërtimi i heceve.
Më shumë se 420 diga të reja hidrocentralesh janë planifikuar të ndërtohen në të gjithë Shqipërinë, 8 prej tyre mbi lumin Vjos. Ndërtimi i këtyre digave ose i vetëm njërës prej tyre do të shkatronte vlerat e jashtëzakonshme ekologjike të lumit Vjosa. Këto ndërhyrje do të ndryshonin tërësisht regjimin e saj hidrologjik dhe do të pengonin transportin natyror të sedimenteve, forcës fillestare që u jep formë shumë proceseve dinamike dhe morfologjike. Vjosa është një thesar evropian. Vlera e saj më e madhe është gjendja e saj natyrore si një ekosistem në tërësi. Ndërtimi i digave do të shkatëronte këtë ekosistem unik dhe potencialin e tij të lartë për shfrytëzimin e qëndrueshëm të burimeve natyrore në të ardhmen. Erozioni i shtratit të lumit poshtë digës do të ndikojë në tërë gjatësinë e mbetur të lumit, duke ndikuar madje edhe në deltën e tij në detin Adriatik. Ekosistemi aluvional do të degradohet në pothuajse 100 kilometra gjatësi të rrjedhës lumore. Të gjitha habitatet ujore dhe breg lumore do të preken nga kjo. Lument në Gadishullin Ballkanik janë ndër lumente e ruajtur më mirë në tërë Evropën. Më shumë se 60% e gjithë lumeve në rajon janë në gjendje të mirë ose shumë të mirë hidromorfologjike. Përveç kësaj, këta lumej janë pikat e nxehta më të mëdha të biodiversitetit. Rreth 69 lloje peshqish endemik dhe më shumë se 80% e të gjitha llojeve të molusjeve të ujrave të ëmbla në Evropë janë të përhapura në lumenjtë e Ballkanit. Megjithatë, kjo zemër blu e Evropës kërcënohet nga ndërtimi i digave për qëllime hidroenergjetike. Për këtë arsye, OJQ-t ndërkombëtare River Watch dhe Euronatur, në bashkëpunim me disa organizata lokale partnere si PPNEA në Shqipëri, kanë nisur fushatën të shpëtojmë zemrën blu të Evropës. Me qëllim mbrojtjen e lumenjve me potenciale të mëdha natyrore që shtrihen në Evropën juglindore nga shkatërimi përmes zhvillimit të pakontrolluar të projekteve të hidroenergjisë.